është simtart, edhe ka herë dhe shuk të shuqet. Nuk mundja me nejtë pa njëra tjetërën, kena ndru testet. I keni ndru testet? Dhe ka ditë ma mirë. Në shkollë, është simtart, edhe ka herë dhe shuk të shuqet, edhe familjarë ndodhë. Në cilën klasë jeni tash? E të nëntën. Jeni vetëm 14 vjeçare dhe tash më po e përfundoni tash shkollën fillore. Mirë, tregoni pak si keni kaluar në shkollë gjatë gjithë kësaj kohe. Edhe tash jeni mësu besoj me këto katresat që ju pohën, a? Po, mirë. Nuk ka kalu shumë bukur, edhe është knatësi, atën që e kemi kalu, të më thonë, të njëjtën në qatë shkollë, të më thonë, ku jemi e tash. E tash që vjen momenti për mes gjithë shkollë në mesme, a dëni me shku dy atë bashkë, apo i keni preferencat në ndryshme? Bashkë, të njëjtën, drejtën, po. A keni vendos apo është inde herët? Halës kemi vendos. Halës keni vendos. Ju. Mirë ka ku, besa e tash, edhe pak, edhe disa muaj. Tregom një se keni kaluar fillimisht edhe prej nga idea për muzikë. Filua, cila filloj për juve e para? Ndo është atë dyat e kemi, dhe më thanë, e kemi tregu prindëve që, dhe më thanë, e kena vrej që kena talent për muzikë. Atëherë kemi qenë 19 vjeqëm duket. Edhe kemi të reguar prindve, adin kanë pranuar për me banë një kangë tre, e cila është nga parë bankat e zbazëra, edhe po. Për qka fletë kjo kangë? Do me thonë që pëllojnë vendin, po shkujnë në për shtetit tjera. Jo ku jenë në cilën shkollë momentalisht? Në Gjithë Latruci, në Glenë Nësil. Atje ka konzënës? Ka temi, nuk e keni vrej që ka munges në zënëse, ose ndërshta njerës që po e lënë bandin? Kam, adin, po, kemi vrejtur që ka munges. Po, keni pasur në klasë në rrasët e tila? Po, kena pas. E kena pas në shurë që cëla ka shku klasën e gjashtë. Kjo e pas shumë, të më thonë, shurë që një që... E nja tre... Ndukët ose ka të rinë shku tjerë. E kështu për shkollës ka shumë, atin. Që ka një kërë prej Kosovës kanë shku në shtetit tjerë. Po pasaj, bo një kontaktet me ato shosës që janë në vendin edhe tash janë vendet tjera. Po, po, sigurisht. Me siguri teknologjia e bëndë vetën, a? Po, po. Mirë, filluat prej në mushës 19 vjeqare me muzikë, për të vazhdu, sot jeni 14 vjeqare, pra ka 3 vite që po mirë me muzikë, a? Edhe, si po ecën, jeni të angazhume më shumë në përngjarjet e ndryshme, apo ende janë ato programit e shkollës që ju mësojnë për me marrë pjesë? Shumë mirë, edhe do më thonë kemi marrë pjesë në programit e shkollës, edhe po, do më thonë një marrë në programit e shkollës, ka posë dhe valzem, këndem, e qëtu. Valzem edhe këndem? Po. Cila vrej uve valzën ma bukër? Dyat, atë nuk kinëm... Ashtë të vërtit që binjoket e ka një lidje speciale, cilën asë kush së mundet me vrejt veç se ju dyja, për shambull, edhe ata që janë binjak. Ndështë, po. Si e ndjeni? E ndjeni afërsin, e ndjeni mënyrën e tjetëmit besoj? Për shambull, nuk mundja me nejtë pa njëna tjetërën. Po. Adin, kemi dëshirë me nejtë gjithë ofë njëna tjetërës, me shprej, dhe më thonë, gjithë qka me njëna tjetërën. Me nda. E në klasa ju ka ndo? Ka posë rosti kër ju ka ndo në mësusja së një dëstoria? Ndo është ta, ma apet kina ullë bashkë. Apet në kanë bë bashkë. Apet ju kanë bë bashkë. Se kina thona. Mirë, keni provu se tash ato, tash jeni që në vite në shkollë, keni provu në të njerë me hy në test për njëna tjetërën, me u pytë për njëna tjetërën? Po, në test. Në test? Po, ka qenë pra disa viteve, nuk ke moj mendë. Edhe, do më thamë, kena ndru testet. I keni ndru testet? Cile ka ditë ma mirë, edhe. Mirë, cila prej uve ka ditë ma mirë, atër? Anglesht, ka kjo ma mirë, se onë, tani kena ndru. E Lanta, i keni të përbashkë ta ku fokusoni, për shambull, ty ta dënë matematikën, ty ta dënë gjurë shqipe? Njëta i keni. Do shta mu pak ma shumë matematikën, shambull, kjo ma shumë anglishten, edhe këtu.